Mirëmbrëma të nderuar teleshikues. Si çdo ditë të mërkurë, ne edhe sot po vim në studio për të folur për një personalitet tjetër të historisë shqiptare të gjysmës së parë të shekullit 20. Dhe këtë herë kemi përzgjedhur një nga përfaqësuesit e lëvizjes demokratike, ose mund të themi një nga ata që në gjuhën e sot me quen nacionalist, një nga nacionalistët që ka bërë emër pikërisht me qëndrimet ja i ka mbajtur në momentet caktuara të jetës tij politike. Dhe e kemi fjalën për Omer Nishanin, për cilën unë kam kënaqësinë të flas sot, të diskutoj me drejtorin e Institutit të Historisë, profesor doktor Hamid Kabën. Amit, mirë se erdhe në emisionin tonë. Fjala është për ju. Neve do të flasim për origjinën, si që kemi në traditën e emisioneve tona në fillim, dhe pasaj do të ecim gradualisht në bisedë për jetë shkrimin e këti personaliteti. Faleminderit, jam i kënaqur që jam në një emision të tillë, dhe me të gjitha për të folur për një personalitet si Omer Nishani, që nuk është aq i njohur dhe i studiuar, megjithëse është një njerëz që ka bërë në një farë mënyrë emër në kohën e tij, ka lindur në Gjirokastër në 1887, në një biografi të tij të zyrës së shërbimeve strategjike thuhet që atje bëri edhe gjimnazin, edhe studimet e larta për mjekësi, dhe në mbas vitit 1913 ose 14 është kthyer në Shqipëri. Në Stamboll përmendet që atëherë, për megjithëse ishte i ri për idetë e tij demokratike, në rrethet e studentëve shqiptar të Stambollit, dhe mbasi vjen në Shqipëri, është viti 1914, kur Shqipëria ishte në një gjendje shumë të vështirë, ndonëse fitoi pavarësinë, por u gjend në një anarki totale, e shkaktuar më shumë nga forcat e brendshme se sa nga fuqit e mëdha. Dhe në biografi thuhet që mori pjesë për të mbrojtur territoret e Shqipërisë jugut, që Konferenca e Paqes Parisit ja kishte caktuar Shqipërisë. Pastaj shkon sërish në Vjenë dhe në 1920 kthehet sërish në Shqipëri. Kishte një prirje për të studiuar dhe për të lexuar literaturë, sidomos në frëngjisht dhe në anglisht, gjuhë të cilat i dinte shumë mirë, për të lexuar literaturë të kësaj natyre. Dhe kjo veti e ka shoqëruar gjatë gjithë jetës së tij. Po, ai kur u kthye në Shqipëri nga studimet, ai ka shërbyer për disa vjet mjek në Balsh, në Vlorë dhe në Durrës, dhe ka ikur në Vjenë për një lloj specializimi, dhe më duket, ky është komenti im, duke qenë në Durrës periudhën e viteve 1915-16, Durrësi në atë kohë ka qenë nën kontrollin austro-hungarez, dhe me autoritetet austro-hungareze të kohës ka arritur të siguroj një mbështetje për të vajtur për të bërë një specializim në Vjenë, dhe atje ka vajtur dhe ka qëndruar në Vjenë, siç thate edhe juve, deri në vitin 1920, kur vendoste dhe rikthehet në Shqipëri. Ka shkuar për specializim, po ndërkohë edhe ka punuar në Vjenë si mjek, dhe përvoja e tij si mjek reduktohet të paktën për këtë periudhë aty në ato shërbimet që ka bërë në këto qytetet e vogla të Shqipërisë për kohën dhe në Vjenë. Po në Vjenë ai u njoh edhe me një vajzë e cila punonte në shërbimet mjekësore të kohës atje në atë spital,
dhe që ajo do të bëhet edhe gruaja e tij e ardhshme. Pra, njihet me një vajzë vieneze që quhet Rozvita ose shkurt Roza, të cilën o merr nishani pastaj, ne do të flasim më gjerë pak më vonë, o merr nishani e shqiproi emrin e saj dhe asaj i thoshin Trandafile. Do ta shoqëroj pak më vonë Roza ose Trandafilia për një udhtim të shkurtër në Shqipëri, por ai kthehet vetëm dhe këtu merr pjesë aktive në lëvizjen demokratike të kohës, apo jo? Po. Që shqiptarët e din pak a shumë trendin se si u zhvillua kjo lëvizje. Ashtu është, profesor. Omer Nishani nuk ishte komunist, të duhet a them. Po. Nuk ka qenë komunist as kur ishte ministri jashtëm i qeverisë përkohshme të Shqipërisë në 45-ën deri në fillim 46-ën. Nuk ishte komunist as kur u bë kryetari i presidiumit Kuvendit Popullor dhe deri sa vdiq. Dhe megjithatë, si them, është trajtuar me, ka qenë njëri me shumë dignitet, do më thënë, dhe me shumë integritet. Dhe njëri me goxha kulturë. Si pas dokumenteve, Omer Nishani fliste shumë mirë frëngjisht, gjermanisht dhe turqisht. Fliste relativisht mirë greqisht, italisht dhe anglisht. Do më thënë, gati 6 gjuhë. Ishte i kompletuar, i shkolluar vërtet në Stambol, por le ta themi kështu, i përditësuar në Perëndim, në Vjenë, në më vonë në Gjeneve, të tjerë, dhe ishte njëri, do më thënë që e njifte edhe lindjen, por njifte edhe Perëndimin, por mbi të gjitha njifte shumë mirë artin e qeverisjes. Të kthehemi në momentin kur ai pasi dështon revolucioni i qershorit, pasti Ahmet Zogu kthehet nga Beogradi në Tiranë bashkë me Fanolin, pjesa më e madhe e atyre të thoshe demokratëve liberal që u përpoqën të bënin diçka po nuk e arritën, u larguan nga Shqipëria. Mes tyre është dhe doktor Nishani, i cili shkon në Vjenë bashkë me Nolin dhe bashkë me gjithë opozitarët e Ahmet Zogut, me ata që kishin tendenca të majta, por edhe të djathta, dhe në vitin në mars të vitit 1925 krijojnë atë organizat që quhet CONARE, Komiteti Nacional Revolucionar, ku Omer Nishani ka luajtur një rol të rëndësishëm. Dhe ju e dini shumë mirë që Omer Nishani u ngarkua për të botuar gazetën e Konares, që ishte Liria Kombëtare, e cila filloi të botoi në Gjenevë. Dhe Omer Nishani ikën nga Vjena dhe shkon dhe vendoset në Gjenevë. Dhe madje po të shikosh numrat e gazetës Liria Kombëtare që arriti doli deri 1932-shin, në kryet të faqes së parë të gazetës Liria Kombëtare gjithmonë shkruhej drejtor Omer Nishani. Dhe pikërisht në këtë gazetë, e cila u bë zëdhënëse e lëvizjes demokratike në emigracion, zëdhënëse e lëvizjes antizogiste, për qënë, se kjo është edhe thelbi i botimit të kësaj gazete, kjo gazetë u bë tribun e ideve. Dhe kjo gazetë administrojë, drejtojë nga Omer Nishani dhe ka luajtur një rol shumë të rëndësishëm në këto vite. Aty ka shkruar, përveç Omer Nishanit, aty shkruajnë titullarët kryesor, edhe Fanoli, edhe Alim Xhelo, edhe ky Lazar Fundo, Bilel Lazar Fundo ka qenë dhe redaktori i rregullt i kësaj gazete, edhe shumë personalitete të tjera edhe oponenti, të kohës. Edhe Omer Nishanit. Edhe oponent, pa tjetër. Edhe oponent, sepse ishte komunist. Po, pikërisht. Dhe Omer Nishani, si që ju me të drejtë e keni nënvizuar, pas vitit 1932,
largohet nga Gjeneva dhe shkon në Greqi, çfarë keni gjetur në ato arkiva që ju keni hulumtuar për këtë periudhë, se është paksa e errët kjo periudha e qëndrimit tij në Greqi në ishullin Zakynthos. Po. Përballë Patrës. Patrës. Ishujt e Jonit. Po, ishujt e Jonit, një nga ishujt e Jonit. Një nga ishujt e Jonit. Po. Dua të nënvizoj një moment që në 24-ën, pas përmbysjes Nolit dhe ardhjes në pushtet të Zogut, nga Shqipëria ka nikur 1200 emigrant politik. Këtë shifër e jep Ali Kërcyra në një intervist që ka bërë me Britanikët mbas luftës së dytë botërore. Dhe përmend edhe persona të tjerë, edhe ndërmjet të tyre edhe Omer Nishanin. Por këta ishin një mozaik që ky mozaik i qershorit në një farë mënyre dëshmon për atë që ai nuk ishte një revolucion i majt, revolucion komunist e tjera tjera që janë jashtë çdo lloj logjike. Po të shikosh për bërjen e atyre emigrantëve politik, do shikosh sepse ata u degëzuan aq shumë jashtë, sa që secili mori u grupuan në atë grup që i përshtateshin me pikpamjet e tyre. Ata që kishin tendencë të djathtë të krijuan bashkimin kombëtar, me emrat të njohura shumë. Bashkimi kombëtar, grupi i Zarës, po brenda Konares kishte grupimin Komiteti i Çlirimit Nacional ose komunistët, grupin komunist i Moskës dhe i Leningradit ose bolshevikët edhe çlirimistët siç i quan profesor Kristo Frashëri. Domethënë largimi nga Gjeneva i Omer Nishanit është largim në një farë mënyrë është shpërbëhet Konareja. Po. Sepse Bashkimi Sovjetik heq dorë nga ato, ndryshojnë platforma, ndryshojnë dhe Omer Nishani ka shkuar në siç thatë dhe juve në ishullin Zakynthos në përballë Patrës. Aty sipas dokumenteve, sipas fondit personal të tij që gjendet në arkivin e shtetit, ka jetuar 7 vjet në këtë. Tash nuk e di saktë, po ka shumë kështu. Edhe burime të tjera kanë thonë. Dhe në vitin 1932, domethënë nga Greqia, kam gjetur një letër që i drejtoni babait të qes Gjirokastës, Hadërije, baba Mane apo Sulejman, siç e emrin e plot ai që duket që është nga njerëzit e tij dhe është por është një letër edhe miqësore, por edhe kritike. E kritikon që janë bashkuar me Zogun sigurisht e kishte oponent politik dhe e sulmon me gjitha bateritë që ka, por njëkohësisht bën përgjegjës edhe babain e të qes dhe i thotë që bëni kujdes, thotë, se kohët ndryshojnë, këta Tiranë duket sikur janë pandryshueshëm, por rëzohen dhe i sjell shembull nga historia botërore dhe midis të tjerave i kërkon dhe të shpërndajë literaturën. Domethënë në Gjirokastër. Ajo që më bën përshtypje mua është që ishte edhe Bektashi dhe duket që megjithse ishte demokrat kështu, nuk them dot besimtar, por në ato shkallëzimet e Bektashinjve ishte ashik, jo ashik në kuptimin që merr sot kjo fjalë, por në kuptimin e njerëzve të afiliuar, të afërt me Bektashizmin. Dhe në fund të letrës i thot baba Mane, i thot unë nuk jam më hyp, thot, që është besimtar që shkon në teqe, po unë jam ashik, e thekson këtë gjë dhe letra është shkruar në një mënyrë që t'i përshtatet njeriu të fesë. Po kështu ka dhe dy letra të tjera, një në vitin 1937 dhe një në vitin 1938. Letën e vitit 1937 ja drejton një personin në Shqipëri që nuk përmendet emri i tij, por i flet për gjendjen e vështirë që është në për mungesën e mjeteve financiare, për problemet që ka, por dhe për mërzitin dhe për problemin e amnistisë. Sepse Zogu dihet që ka bërë disa amnisti, një nga ato për shembull ka qenë 1928-ën, pas e ka bërë dhe më vonë dhe ka tentuar spaku që nga viti 1935 Omer Nishani që të merrte amnistinë, të kthejnë në Shqipëri. Mirë po, duke qenë se
me sa duket Zogu nuk e ka miratuar ndonjëherë këtë kërkesën e tia, dhe duket që ka ngelur ngusht. Dhe sidomos letra e vitit 1938 që ja drejton një miku të vet, duket që është goxha mik me të, që ka qenë prefekti i në Pej dhe është pushkatuar në vitin 1945 nga Jugoslavia. Duhet të ketë qenë në këtë periudhë në pushtimit, logjika ta thotë, që duhet të ketë qenë me një detyrë të lartë në kohën e pushtimit italian dhe gjerman, dhe me sa duket e kanë pushkatuar. Por më interesante është një person që është me emër aty që ka bërë një denoncim, sepse letrën që Omeni Shani i ka dërguar ish prefektit, e ka marrë përmes gruas tij, kur ata dy kishin vdekur, dhe ka depozituar në ministrinë e mbrëmshme. Dhe aty bën një koment të gjithë jetës së Omer Nishanit. Sigurisht pas luftës së dytë botërore. Po, pas luftës së dytë botërore. Është aty ka teza për shembull që ishte i burgosur ose internuar. Mirë po, nuk besoj se ka qenë kështu të paktën, nuk po ta bësh këtë analizë, nuk besoj se ka qenë kështu. E spionëve ka lloj-lloj njerëzish të cilët edhe qimin e bëjnë tra për përfitimet e tyre të momentit, por ato ne nuk i marim për bazë, sepse është e vërtet që kjo periudha e viteve 30, edhe nga burimet të tjera dokumentare, del paksa e zbrazët, sepse Omer Nishani në Greqi, në atë ishullin Zakynthos, a i duhet këtë kaluar një periud të vështirë tjetës vetë që përforcohet edhe nga ato gjëra që juve sa po përmëndët që kërkon ndim. Por ndim a i kërkon dhe për një arsye tjetër, sepse në këtë ko a i, si që thash, ishte martuar me trandafilen, rozën, gjermano-austriake, por ata jetonin të ndarë. Roza jetonte në Gjermani, kishte shkuar në Gjermani, gjithë vitet 30, ajo i ka kaluar në Halle, që është një qytet gjerman dhe diçka më vonë edhe diku në Dresden, por ajo ishte poete. Po, ajo ka qenë shkrimtare, ka shkruar dhe një libër për Shqipërinë, i cili u botua edhe në gjermanisht në vitin 1933, dhe ka tentuar të shkruaj, ishte gazetare, botonte artikuj në gazetat gjermane, dhe ishte shumë aktive. Me gjitha të, Omeri ka qenë në pamundësi që shkojnë Gjermani, por në kujtimet e saj, në biografin që ajo ka lënë, nënvizon që Omeri ka vajtur dy herë edhe në Gjermani, ka shkuar e ka parë, ka qëndruar pak dhe është këthyër për sëri. Sepse kështu ka qenë jetha e tyre, po thuaj se të ndarë derisa erdi periuda e pas luftës që ata u bashkuan dhe qëndruan ca vite bashkë. Por e kisha fjallën që Omeri duhet këtë qenë në gjendje të vështirë gjatë viteve 30. Periuda më interesante janë vitet e luftës. Omer Nishani këthejet edhe ju e pohuat më duket këthet në Shqipëri në vitin 1920, apo jo? Jemi sakt? Dhe... Aty thuet 7 vjetë vetën të bësh i logari, sepse vit preciz nuk gjem, por me në deduksion... Jo, nga burimet të tjera, unë e kam... Jo, nga burimet të tjera, mua më ka dalë që aji këthet në vitin 1920 në Shqipëri. Ose që disa të ere ka dhe artikullin e parë të këzizat të mori që është... Ta shpegojmë pak atë artikull. Artikulli pa, aji sa ka ardhë në Shqipëri? Qëko që bën italianët? Në traditën e politikës së Zogut, i cili kishte krijuar një këshill i shtetit. Këshill i shtetit, ishte si një loj senati, do të quaja, ku a i kishtë mbledhur, dhe këtet e trashguan dhe italianët, njerës që kishin patur një të kaluar, kishin një emër, dhe italianët, po edhe Zogu thash, po edhe italianët më vonë, e përdorën për t'i mbajtur nën kontrol këto personalitete,
të cilat mund të prishnin punë në rast se liheshin të lirë, nuk trajtoheshin dhe do të krijonin një lloj opozite, po kishin nga një emër. Dhe italianët aty në këtë këshill të shtetit kanë emëruar disa njerëz të cilët kishin qenë opozitar të Ahmet Zogut dhe që erdhën nga emigracioni. Për shembull, doni dini aty ka qenë përveç antarit këshillit të shtetit, ka qenë Omer Nishani, ka qenë Bahri Omari, kanë qenë Qazim Koculi për një kohë. Të gjithë ishë emigrant politik. Po, ishë emigrantët politik anti-zogist, që Italia i kishte pasur në vëmendje në kohën e opozitarizmit të tyre kundër Ahmet Zogut, tani i mori dhe i solli dhe i vendosi në këtë institucion të lartë të shtetit. U jepte nga i rogë, roga ishte gati sa e një ministri, dhe përpiqej, si që thash, timbante afër dhe nën kontrol. Dhe në këtë kuadër, unë bëj shpegimin, ju mund të keni argumentat tuaja, në këtë kuadër, në prills të vitit 1920, një vit pas pushtimit të Shqipërisë nga Italia, Omer Nishani detyrohet ose shkruan në gazetën Tomori. E kohës, Tomori, në gazetën Tomori, shkruan një artikull në cilin ai ngjyros gjendjen e Shqipërisë nën pushtimin italian. Justifikon regjimin italian të pushtimit. Gjë që ka përtikushtuar shumë më vonë, dhe ne do ta marrim në kuze kur të flasim. Pra, Omer Nishani ka mbajt këtë pozicion për gati 3 vite. Nga 1920 deri në gusht të vitit 1923. 1923. Po, profesor, mund të shpjegoj dhe diçka për arsyet. Ju duhet të flisni shumë më tepër se sa unë. Për arsyet se pse Omer Nishani e shkruajti atë artikull. Kjo është një ran që Italia ofronte këtë mundësi. Por çfarë pa Omer Nishani dhe të tjerët e Italia? Më thënë këto, sepse kjo është një lloj marrëveshje. Nuk është patjetër. Dhe duhet kemi parasysh që gjithë këta ishin antizogist që përmendet juve dhe Omer Nishani në artikull sërisht i sulet Zogut. E dyta, shpreson që Italia do zhvillonte Shqipërinë, duke qenë një shtet i madh, një shtet i fuqishëm, do zhvillonte Shqipërinë e prapambetur. Dhe e tretat mos harroi edhe një gjë që mendonte që Italia atë ëndër që kishin shqiptarët do t'i bashkonte territoret që ishin jashtë Shqipërisë që kishin ngelur nga viti 1913, sidomos problemi i Kosovës. Dhe Omer Nishani i ka parasysh këto gjëra. Bile në artikull me sa kam parë unë, do me thënë, me aqë sa i njof unë, ka dhe një sfond kundër Greqisë. Greqia ishte, si them, në prag të sulmit të Italisë, po Italia e vonoi për shkak se s'ishte përgatitur akoma ushtria për luftë, por përgatiste këtë situatë. Dhe në një farë mënyre në këtë lloj, me këtë mjedis, u pajtuan edhe shumë shqiptarët të tjerë. Por, si që thatë juve, kjo letër do t'i bëhet ferë, po them, për gjithë jetën. Dhe nuk do t'i harrojnë as vetë regjimi, por as Greqia. Është drejtë, por duhet të themi një gjë, që nuk ishte vetëm Omer Nishani që u afrua me regjimin, duke qenë edhe me regjimin italian të pushtimit, duke qenë antari këshillit shtetit. Ishin dhe disa të tjerë. Dhe modele të bashkëpunimit në një mënyrë ose një tjetër me Italinë në vitin e parë, vitin e dytë, kanë patë dhe të tjerë. Për shembull, ne nuk duhet të harrojmë çfarë bëri Fajkonica për të marrë ato mijëra dollarët që i dha ambasada italiane në Washington me porositë të Mussolinit, shkroi dhe ai një artikull në një gazetë amerikane në cilën sulmonte Greqinë dhe justifikonte agresionin
italian kundër Greqis, apo jo? Po. Omen, ky, Faji Konica, pa, bëri paka shumë të njëjtën gjë që ka bërë dhe Omen Ishani, dhe jo vetëm ata, dikush tjetër, vajti dhe u bë antar i qeverive nën pushtimin italian. Dhe kemi dy momente të tilla, dy njerëz të tjerë të tillë, që është njëri është Hasan Dosti, që bëhet ministër në një prej qeverive. Mustafa Kruja është më vonë. Po. Është par excellence Mustafa Ajzo, po, për ministër, po, por edhe ky që u bërë gjent më vonë, Dibra, Fuad Dibra. Edhe Fuad Dibra, pra gjithë këta, duke qenë në këtë pozicion të lartë, kush më shumë dhe kush më pak, i dhanë, bën një kompromis me Italinë. Kjo është fakt historik, duhet ta pranojmë. Edhe Omeri nuk bëri gjë më shumë se ç'bën këta për të justifikuar qenin atje si antar i Këshillit të Lartë, por kjo periudhë është një periudhë kalimtare për të. Nuk ka veprimtari, absolutisht jo, nuk ka veprimtari anti-komtare, por thjesht ky është një akt, është një çmim, është një kompromis që ai bëri si disa të tjerë. Dhe vim në momentin kryesor të veprimtarisë tij, apo jo, që është gushti i vitit 1923, kur ai braktis Tiranën dhe bashkohet me Frontin Nacional Shërimtar. Po, rasti, si them, i plot dhe i qartë i bashkimit tij me Lëvizjen Nacionale Shërimtare është pranimi i tij në pjesëmarrja e tij në konferencën e dytë të Labinotit, po. Edhe zgjedhja e tij në Këshillin e, po, në Këshillin të Përgjithshëm. Po, në si antar i Këshillit të Përgjithshëm. Nga kjo periudhë dhe mbrapa pastaj Omer Ishani është një nga njerëzit që nuk ka qenë i pandar me Lëvizjen Nacional Shërimtare. Është në vjesht të vitit 1923, në nëntor, duhet jetë pas datës 15 nëntor, kam parasysh ca një tip kujtime e ti, jo ditar, sepse janë kujtime e nshkruar më vonë, por të pjeshme të regon se si ka ikur nga Tirana dhe ka shkuar në Shëngjergjë, në Martanesh, me shtabin e përgjithshëm. Gjatë operacionit të Dimrit ka qenë atje. Ka marrë pjesë në krimin e brigatës së dytë në Shëngjergjë dhe të regon gjitha të ritiraden e lëvizjes ti të Tiranës asaj kohë. Dhe ajo që më ka bërë për shtypje mua, nuk është vetëm historia që është shumë e rëndësishme, por ka detaje dhe holësira të tila, sa që dikush, sidomos kineastet që bëjnë një film, po ta marrin dhe ta lexojnë dhe ta shikojnë, do t'i ndihmonte shumë për të risjell një periudhë të shkuar. Dhe Omer Ishani, ju thatë, gruaja e tij ka qenë poete, por dhe Omer Ishani i ka këto elemente, ka përshkrimi për shumë të mrekullueshme, të motit, të kohës, përshkrimi me Mustafa Gjenishin, ka qenë bashkur, ka ikur nga Tirana, dhe ishte ndër më të vjetrit, duhet kemi parasysh që këtu e kujton edhe Enver Hoxha në kujtimet e tij, thotë mjaft për këtë periudhë, për këtë gjatë operacionit, që Omer Ishani, thotë, duke qenë bur i vjetër, në raport me të rinjtë, nuk e përballonte dot operacionin lëvizjet, se vërtet ka qenë një operacion shumë i vështirë. Shtabi i Përgjithshëm u ndodh në rrethim edhe për t'u asgjësuar. Dhe ka shkuar, është, më duket se kanë jetuar në një shpellë së bashku me edhe me Kost Boshnjakun, më duket, edhe me ndonjë tjetër, me Spiro Kolekën. Jo, Spiro nuk ka qenë vazhdimisht me Enver Hoxhën. Me Enver Hoxhën, por duke që kishte njohje më të madhe me Spiro Kolekën. Me Enver Hoxhën nuk pëndojnë komenta ai në takim, ndërsa me Spiro Kolekën, thot, u takuam si miq, thot, u përqafua me kështu. Dhe kështu thot pak të nga ato. Me Mustafa Gjenishin, po kështu duke që ka patur lidhje me të. Edhe ky problemi që i quani të vjetër, për të bërë një sqarim, sepse jemi një kohë tjetër, dhe kjo filozofie të vjetër, do më thënë, kaloj e 50 vjetë që konsiderojë që i vjetër, mirë po të vjetër nuk i quani vetëm neve,
por unë kam parasysh për shembull Harry Fulcin, që i kishte kaluar 50-at dhe kishte Plaku, dhe Plaku është pseudonimi, Plaku në kuptimin se ishte i vjetër dhe kështu e trajtonin domethënë të tjerët. Ndërkohë që në kohën e sotme patjetër, por në raport me 20-30 vjeçarët, një 50 vjeçar, sidomos në atë kohë që është i vjetër. Patjetër. Me kalimin e kohës, pastaj Omer Nishani, si them, u përfshit tërësisht në drejtimin e Lëvizjes Nacionale Shqiptare dhe rasti më i plot ku ai është Kongresi i Përmetit. Është Kongresi i Përmetit. Është kryetari i Kongresit të Përmetit. Po, kryetari i Kongresit të Përmetit, ai ka hapur Kongresin e Përmetit, ka një fjalim të tillë prej gati një 7-8 faqesh, i cili ndryshe nga fjalimi i Enver Hoxhës, unë i kam parë të dy për herë, parë e kam parë në anglisht. Domethënë, pastaj e gjeta edhe në shqip, është më shumë një analizë historike, se sa një raport partijak, ideologjik, emocional, siç është i Enverit. Ka tjetër këndvështrim njëri dhe tjetër këndvështrim tjetër. Merret me historinë kombëtare, nga lidhja shqiptare e Prizrenit, me shpallin e pavarësisë Shqipërisë, Kongresin e Lushnjës, dhe kalon te Lëvizja Nacionale Shqiptare dhe te kjo fazë dhe bëndallimet me të tjerat. Por duket që është goxha i pjekur si njeri, është i ka kërkuar pjesëmarrjen e AMI-t në Kongresin e Përmetit, gjendet një letër e tij, po që efton e AMI-n në emrin e tij dhe aty zgjidhet pastaj zgjidhet presidenti i Këshillit Antifashist Nacional Shqiptar dhe njëkohësisht ministër i përkohshëm, domethënë i ngarkuar me punë të jashtme. Nuk quhet akoma ministër, por aty është në thelb atë funksion kryente. Detyrë që e ruajti pastaj për gati një vit e gjysmë. Më bëm shtypje një gjë që ishte, kur them ishte me dinjitet, kam parasysh disa burime, jo thjesht për ta thënë, por më kujtohet në një rast kur do të qenë fundi i vitit 1944, kur disa krerë të ballit kombëtar, letra e fashme që i kërkojnë të domethënë të dorëzohen, por me kusht që t'u falë tjetra. Dhe Omer Nishani nuk është ftuar, vendimi është marrë patë dhe letra në fakt është kritike, po dhe me njëri me dinjitet. Njeri me goxha dinjitet, thotë, unë nuk jam për të firmosur, por jam për të... Enveri, thotë. Është mbledhja e Berati që u bë në tetor të vitit 1924, u zgjodh përsëri në të njëjtat pozita, dhe kur u krijua qeveria e përkohshme në Berat, ai zuri tanë më në këtë kohë pozitën e ministrit të jashtëm. Po, këtu konfirmohet plotësisht si ministri i jashtëm i qeverisë demokratike. Jo vetëm Omer Nishani, po dhe gjithë të tjerët, sepse Kongresi i Përmetit ishte një periudhë sprove deri në mbledhjen e Beratit. Enveri e thot vetë, ne nuk u kërkuam aleatëve që ta njihnin e tjera, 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 për arsye të caktuar. Nëse Kongresi i Beratit, mbledhja e Beratit, apo Kongresi siç e quajnë në dokumentet amerikane apo britanike, është një periudhë që është formosur. Kontribute në historinë e vendit dhe besoj që kjo ishte një politik pozitive. Dhe këtë pastaj Omer Nishani këto cilësitë të tij i ka treguar më së miri, sidomos në vitin 1945, kur ka qenë ministri i jashtëm, në takimet që ka patur me Jacobsin, kryetarin e misionit civil amerikan në Shqipëri, me Hodgsonin, me kryetarin e misionit francez në Shqipëri, dhe ajo që më ka bërë përshtypje mua dhe u bën përshtypje dhe atyre, është që Omer Nishani ishte më i hapur. Duket sikur një pjesë e komunistëve, duke qenë se rriten si, domethënë, kushtet shumë të vështira, ka një lloj konspiracioni që nuk e gjen tek Omer Nishani. Ky është konstatimi im, domethënë, nuk e gjen. Dhe për shembull në janar të vitit 1945, ai pohon kryetarit të misionit francez, i thotë që mos gaboj 21 janar, i thotë që, shiko, Kosova, i thotë, do jetë autonome, por në Federatën Jugoslave. Këtë nuk e ponte askush në atë kohë. Dhe
Kosova ende nga pikpamja zyrtare nuk ishte bërë e tillë, fillon nga shkurti i 45-s derisa formsohet deri në vitin 40. Po, të 45-s që mor korrik kushtetutën e re deri vazhdon deri në 46-n që formsohet plotësisht. Megjithatë, ai e pohon këtë. Në një rast tjetër e pohon sërish dhe Koçota shkoja thotë jo, thotë ky është një problem që nuk është vendosur. Koçota shkoja duket që ishte më i mbyllur edhe më dhe këtyre perëndimit ju bën goxha për shtypje. Me fliste për Federatën Ballkanike, po padën Holsira. Ose më kujtohet një bisedë që ka bërë me Jacobsin në 12 maj të vitit 1945. Unë kam patur rastin ta njoh mirë ditarin e Jacobsit, edhe kam përkthyer dhe kam botuar vet. Dhe ndërmjet tjera i thot, do ta njihni, i thot qeverinë shqiptare, thot, nëse nuk e njihni ju dhe nuk e njohin as britanike, thot, ne thot jemi detyruar, thot, që të lidhemi me fqinjit, veçanërisht me Jugosllavinë, por edhe me të tjerët. Dhe kur thot dhe të tjerët, thot Jacobsi, thot, mua më njëherë më shkoi mendja, thot, tek Bashkimi Sovjetik. Por thot ishte shumë miqësor në takim, gjë që nuk e thot për të tjerët, megjithëse ka takimet shumë ta me ta. Po, pikërisht këto takime që ai bënte me përfaqësuesit e misioneve britanike, amerikane, qoftë edhe franceze, po më shumë me këta dy të parët, këto edhe idetë e tija, pikpamjet e tij liberale, që nuk përputheshin me vijën e ashpër të qeverisë që kryesoi nga Enver Hoxha, këto biseda, këto ide, në një mënyrë ose një tjetër, kishin vajtur në veshët e përfaqësuesit sovjetik në Shqipëri që ishte në këtë kohë, majorit Ivanov, i cili dërgon një raport për Omer Nishanin në Moskë, në atë shtabin e zbulimit, se majori sovjetik ishte zbulus. Edhe në letrën që i dërgon qendrës vetë, ai shpreh pikërisht këtë mendim, që ky ministër i jashtëm, zoti Nishani, Omer Nishani, nuk duhet të jetë në këtë pozicion, sepse ai nuk është komunist, dhe aty duhet vendosë një komunist. Pse e bën këtë sugjerim? E bën sepse ai ka parë pikpamjet, ka dëgjuar pikpamjet, ka parë qëndrimet e Omenishanit, dhe bën këtë sugjerim të cilin, pa tjetër që sovjetikët në atë kohë ja u kanë përcjell, edhe në Verogjës, por edhe drejtuesve të tjerë të qeverisë shqiptare të kohës, dhe këtu fillojnë akumulohen disa rezerva për Omer Nishanin. Aq sa ai, me sa unë kam parë edhe dokumentat, si që keni parë edhe juve, edhe ndaj pikpamjeve të Sejfulla Malishovës është i mirë kuptuar. Bile kishte muhabet me Sejfulla Malishovën, shkonin shumë me njëri tjetrin, dhe ai asnjëherë nuk ka qenë dakord me rrugën që u ndoq për të eliminuar Sejfulla Malishovën, përfshirë këtu edhe plenumin e famshëm të vitit 1946 të Shkurtit. Po, plenumi i Shkurtit në një farë mënyrë sankcionoi rrugën socialiste për hirë të vërtetës, që u bën në rrethana të caktuara, pasi ishin bërë zgjedhjet, por është unë që kam parë dhe dokumentet jugoslave, kam punuar vjet gati një muaj në arkivat jugoslave. Viti 45 ne e shikojmë qeverinë shqiptare dhe Partinë Komuniste Shqiptare, domethënë ose ka një trend për ta shikuar si të lidhur pasgjimësisht me udhëheqjen jugoslave. Ndërkohë që në dokumentet e tyre ka shumë rezerva ndaj udhëheqjes shqiptare. Madje jo vetëm në dokumente, po edhe në studimet e studiusve më të rinj të sotëm të Institutit Studime Bashkohore, të pedagogëve të Fakultetit Filozofik në Prishtinë që kanë patur rastin të njohë, kanë një mendim tjetër. Dhe viti 45 nuk është vit në kuptimin i socializmit as në Jugosllavi, sepse qeveria jugoslave kishte në përbërjen e vet edhe
antar të qeverisë mbretërore mbas marrëveshjes së Marsit në 1945, ata ishin pranuar në qeveri dhe deri nga nëntori kur ishin në qeveri në një farë mënyrë ata diktonin dhe kjo gjë duhet patoprasysh dhe kur gjykojmë për Kosovën, se gjykojmë nganjëherë, domethënë në mënyrën tonë dhe vetëm duke shikuar njërin anë dhe duke mos i shikuar me to. Dhe Sefullah Malishova është personi që ishpre më hapur këto gjëra dhe me mbarimin e kësaj periudhe mbaroi edhe Sefullah Malishova. Filloi një periudhë tjetër, jo vetëm në Shqipëri dhe në Jugosllavi, dal nga fillon edhe në gjithë Evropën lindore pasaj. Është një trend i tërë, domethënë. Por të qëndrojmë te Omer Ishani filloi të shihej jo mirë në mënyrë të veçantë pas vitit 1946, pas konferencës së paqes të Parisit, kur kryeministri grek Tsaldaris në raport me pretendimet greke që u shfaqin aty për Shqipërinë e Jugut, ai kërkonte të akuzonte, siç akuzoi shqiptarët dhe Shqipërinë, që kishin qenë në luftë të rreshtuar në anën e fashizmit. Dhe për këtë merr një nga argumentat që përdori atje në konferencë ishte edhe letra e Omer Ishanit që neve e përmendëm, e botuar në gazetën Tomori në prill të vitit 1940. Që ja kryetari i shtetit shqiptar thot, ja çfarë ka qenë. Dhe këtu kjo shkaktoi tronditje në Tiranë. Enveri ishte në Paris në të kohë dhe e ndjeu nga afër këtë jehon negative të këtij qendrimi dhe këtu fillon ai të shpreh rezerva, të cilat juve i keni parë vetë dokumentat në mënyrë më të hapur, më brutale, i shpreh Koçi Xhoxhe në takimet e tij me ambasadorin sovjetik të kohës Çuvahinin, që e karakterizon me terma agresive Omer Ishanin dhe jep të kuptoj që bile në një moment caktuar thotë që ne do ta heqim, që në vitin 1946-47. Po, është shtatori vitit 1947. Sakt takimi i tij që ka bërë me Çuvahinin. Po, vërtet që kjo letër është, domethënë, është bërë një gjë e rëndësishme për jetën e Omer Ishanit në këtë kuadër që that juve, Enveri mbajti një fjalim që ai e ka konsideruar një diplomaci e re. Në fakt është një fjalim i hapur për mendimin tim, jo aq luftarak, por jo aq diplomatik, domethënë, por sidoqoftë shtypi i Parisit i dha jehon dhe Enveri ishte i ngrohtë për hir të vërtetës pas atij fjalimi, jo vetëm thjesht nga fjalimi, por mbas takimit i kishte bërë me Molotovin, Molotovi e kishte siguruar që sido që të vej puna, vendimin nëse Shqipëria e Jugut do të cënohet apo jo, nuk e merr Asambleja e Kombeve të Bashkuara nga pikpamja teknike, po e merrte Këshilli të Katërtve. E merrnin ata dhe sido që të vejnë, ne vendosim vetë, oni ka thënë. Dhe Enveri për hir të vërtetës ishte shumë entuziast, por këto gjëra thuhen në rrethe më të ngushtë, por sidoqoftë letra që i përmendi kryeministri Tsaldaris e sfumoi në një farmase fjalimin e Enverit dhe vërtet u ndje keq. Bile përdor ndonjëherë dhe ndonjë term për Omer Ishanin. Janë të dokumentuara. Megjithatë, prap ka rezerva. Prap, domethënë, Omer Ishani i duhet, nuk është aq i ashpër sa që është Koçi Xhoxhe, i cili, po flasim në shtator të 46-ës, nuk ishte fjala se ishte më ministër i jashtëm, por s'donde të ishte as kryetari presidiumit të Kuvendit të Popullor, domethënë ti që janë dhënë edhe të fshihej nga lista. Por duket që Enver Hoxha e ruaj ti, më tepër kam përshtypjen që e ka ruajtur për të vazhduar, për të dhënë atë mesazhin që ne bashkëpunojmë me patriotët, me qarqet adhëtare, nuk i hedhim poshtë. Me gjithë atë, duket që u la paksa mënjan dhe Omer Ishani gjatë këtyre viteve, deris në vitin 1953, a e ka patër më tepër një rol honorifik. Ishte një kryetari presidiumit Kuvendit Popullor, që realizonte, plotësonte ato nevoja
për të legjitimuar vendimet që merreshin, ligjet që miratoheshin, se sa ka patur në një rol aktiv në politikën e brendshme të Shqipërisë. Nuk është se ka patur, sepse ai mbeti i lënë kështu më njanë si institucion, por jo se ju la hapsirë për të vepruar si kryetar shteti, se në fakt ishte në pozitën e kryetarit të shtetit. Po i kthem prapë, edhe qëndrimi i gruas së tij, i Rozës, i Trandafiles, e cila nga dokumentat që ka arkivore në tek autoriteti i dosjeve, del që ajo është përndjekur në mënyrë sistematike nga sigurimi i shtetit nga 1945-46 deri 1967 kur ka ikur. Aty ka një numër raportesh të njerëzve të sigurimit që përndiqnin, që shikonin me këta konte çfarë thoshte mundësisht po ta gjenin, dhe imagjino ka qenë gruaja e kryetarit të shtetit. Përgjohej, përndiqej gruaja e kryetarit të shtetit, sepse nga 1946 deri 1953-shin, po me nishan ishte kryetari i shtetit. Dhe gruaja e tij, Roza, e cila kishte një formim tjetër. Ajo nuk ishte as komuniste, absolutisht, ishte antifashiste, megjithçë në dosje formularet janë bërë për të e akuzojnë edhe si agjente të Gestapos. I kanë vënë mbi shtresa plot, si që teke njërit apo tjetrit që e gjurmon të atë për të dukur i besushëm të kshefat e ti kur raporton të për Rozën. Por, është interesante ky fakt që duhet të analizoj. Gruaj e kryetarit shtetit për gjohi në atë kohë. Është e çuditshme dhe e papranushme, por ja që ka ndodhur. Që ka ndodhur. Nuk e kupton? Është edhe derisa ka ikur, se ajo është larguar nga Shqipëria në vitin 1967, domethënë 13 vjet më vonë pasi ka vdekur Omer Nishani, dhe ajo kërkonte që të largohej, derisa në vitin 1967 i ka dërguar një letër Enver Hoxhës, në cilën i thot që më lej të shkoj, jam plak tash, i thot, më lej të shkoj të vdes në vendin tim. Dhe pas kësaja është lënë të largohet nga Shqipëria. Me gjithë që mallin për Shqipërinë, për sëri e ka, se pas një viti dërgon letra këtu dhe kërkon të kthehet dhe të shikoj dhe njerë Shqipërinë, thot prerë të fundit. Kështë interesante si figurë. Ka qenë njëri letrave, po ka qenë liberale. Ajo ka histori shumë interesante që ne në këtë emisionin tonë nuk kemi kohë. Po, kam iden që edhe vetë Omer Nishani, nga formimi, nga mënyrat konceptuarit të botës, kjo më lind nga të lezuarit e ti, e ka pranuar atë gjë, sepse në një farë mënyre ka një koncept, dhe vetë a i duhet këtë patur koncept tjetër për jetën, jo koncept tradicional, tipik shqiptar. Po, ishte liberal, ishte liberal, ishte demokrat, ishte vërtetë shkë. Më duhet të shtoj një diçka, që ju thatë me drejtë që ka qenë kryetari i shtetit, por mos harrojmë që dhe me Darë Shtylla ka qenë kryetari i Kuvendit Popullor në këtë kohë, dhe ka po të njëjtin trajtim. Do të thënë, në këtë kohë, këta vërtet ruhen, por nuk është se Kuvendi Popullor apo Presidiumi i Kuvendit Popullor kishte ndonjë rol të madh. Ata që komandonin realisht në Shqipëri ishin... Ishte byroja politike, ishte komitet qendror, ishin të tjerë, dhe këta në një farë mënyre ishin një loj që shërbenin më shumë me emrin e tyre, me të shkuarën, por realisht nuk kundështonin do të me gjë, do firmosnin, do vullosnin, dhe unë doja të cilja një moment, në që se jemi në fund, doja të cilja një moment për... Të kapim pak momentin e zhurmës që bë për vdekin e ti dhe për
vetvrasjen? Momenti fundit ku... Unë nuk kam do një sistem për direkt për vrasjen, por kam një proces verbal të vitit 1983 që është në fakt një në shpinë e partisë, po ishte Shefjet Peçi, Enver Hoxha, mbrëmjeve që shkonin dhe të tjerë, Ramisalia, dhe të tjerë. Shefjet Peçi i e kujton Omer Nishanin, i thot Enver, i thot ashtu do ta lëm atë varrin e Omerit, thot shprej mirë si varre vigjit, i thot, do thënë me këtë shprejje, thot. A i thot, e ka zënë bari, thot, dhe ka vetëm një mishkrim që e ka lënë grua e ti, thot, dhe asë një gjë tjetër, thot. Dhe në veri me njëre kap këtë moment dhe fillon të analizoj për vlerat e Omer Nishanit dhe bërë një krasim me Dar Shtyllën. Dhe përfundimisht, arrin në konkluzionin që duhet quar në varrezat e dëshmorëve të kombit, thot, sepse ka bërë dhe gabime, thot, dhe përmënda të sigurisht atë letrën e famshme që nuk ju nda deri në... Deri në vdekje. Por, deri në vdekje dhe në basë vdekjes. Por, thot, shkurt mua beti në këtë balans, thot, a i anon shumë nga ne, thot, dhe ka qenë kompletot me Lvizje Nacional Shqimtare, thot, dhe nuk ka rëshqitur, thot, dhe duhet a bëjmë këtë gjë. Edhe ka dhe një insinuat tjetër që dyshon që vetvrasja mund t'jetë bërë nga Mehmet Sheho. Por, të kujtojmë që Mehmet Sheho në 81-in ishte vetvrar, këtu është 83-i dhe gjithë shka i faturohet, dhe më të nështë një... Kjo është një deklarat në kuadrin e atyre asaj zhurmet madhe që u bë pas vetvrasjes së Mehmet Shehut dhe që ju ngarkuan bikurisë edhe shumë gjërat tjera dhe akuzat tjera që aji nuk i kështë bërë për i të sërtetës. Mile ka njerës të cilët bëjnë edhe krahasimin midis vetvrasjes së Omer Nishanit dhe vetvrasjes së Mehmet Shehut. Po, se të dy janë vetvrarë dhe të dy janë vetvrarë në krevatë. Të dy janë vetvrarë me dy plumba. Dhe dosja që ekziston për Omer Nishanin i ka në mënyrë të detajuara të gjithë investigimet që janë bërë për vetvrasjen e ti, janë bërë ekspertiza mjeko-ligjore të odhësishme nga profesor të shquar të kohës, si që ka qënë Paparisto, Fejzi Hoxha, Petrocane, edhe të tjerë, përveç sigurimit shtetit që ka marrë një numër dëshmitarësh, dëshmitar shok dhe të afërm të Omer Nishanit, të cilët e ndiqnin atë në momentet e fundit, gjatë ditëve të fundit, që shikonin se sa i sëmurishte. Omer Nishani vrau veten sepse a i vuan të shumë nga ciroza e mëlqisë, pra kishte kancer. Dhe vuante aq shumë sa i hiqnin ujin nga barku disa herë. Dhe ai nuk e duroi më këtë situatë dhe për t'i dhënë fund dhimbjeve, ai vrau veten. Dhe këtë e dëshmojnë të gjithë, me mjek, me dëmshimtar, me njerëz që punonin në shtëpinë e tij. Pra, nuk kemi të bëjmë me një vrasje siç i është thënë në përjetet sociale, por kemi të bëjmë me një vetvrasje. Dhe kjo është arsyeja. Atëre nuk i bën ceremonit ashtu si Mehmet Shehut që u vranë rrethanat të tjera dhe në përgjegjësit tjera, po edhe Omer Nishanit që u vetvra nuk i bën një varim ceremonial. Për kundrazi, i kanë bërë një varim fare të thjesht. Rastin Nako Spiru, po, gjitha këtëra, sepse niseshin me atë idenë që njerëzit, komunistët, nuk duhet vrasin veten, është dopsi, pra ata, por prapa një parullet të tilë kamufloj qëndrimi politik në të vërtet, që ata kishin ndaj personave që largoheshin nga kjo jetë në një mënyrë të tilë. Pra, Omer Nishani bëri një jetë aktive, e përfundoi paksa në mënyrë dramatike, por si do qoftë është një vlerë kombëtare për kontributet demokratike
që ai ka dhënë këtij vendi, nuk e di juve nëse keni ndonjë vlerësim tjetër. Nuk është plotësisht e vërtetë që ai i ka shërbyer vendit gati në disa periudha. Është një person me shumë kulturë, Parisës vërtetës, me traditë, nga një familje me tradita, dhe ne nuk, më thënë, nuk mund ta lëmë në heshtje, ashtu siç nuk mund të lëmë në heshtje plot figurat tjera të këtij vendi, të cilat pavarësisht nga pikpamjet politike i kanë shërbyer vendit dhe janë vlerë kombëtare. Ju falenderoj, profesor Amiti, për mundësi që na dhe për të bërë një bisedë të tillë interesante dhe shpresoj që të takohemi edhe profesor në raste të tjera, sepse historia e Shqipërisë ka plot thesare të cilët njerëzit, dhe sidomos të rinj, duhet t'i njohin. Faleminderit. Faleminderit juve.